të vendosim një disiplinë, një orar të caktuar, nuk është e thënë të bëhen orare fikse, por patjetër, ndihmon shumë, na ndihmon të gjithëve. Atëherë, atë që unë sugjeroj është mëngjes. Është fundamentale, domethënë të nisësh ditën në këtë lloj forme, probabiliteti që ti të kesh një ditë të mërzitshme, le të themi, ose pa energji, është shumë e ulët si përqindje. Por jo për të moshuarit që gjatë ditës do t'i bëjnë këto ushtrime, po për ne të tjerët që çohemi, vrapohem për në punë, kemi dy ushtrime që mund të na zgjojnë dhe mund të japin energjinë e duhur. Ideja është këtu. Nëse do të rregoja vetëm dy ushtrime, me ato dy ushtrime jo se nuk do të ndryshojnë energjinë tënde, por trupi jot ka nevojë një herë të zgjohet. Pra mund të bësh një lëvizje të shpejtë. Gjëja e parë që na ke thënë është mos kapim telefonin, mos merrem me telefonin, që shumica e bëjnë këtë gabim. Po, e kanë te koka, e shikojnë aty kush i ka shkruar dhe edhe unë them, "Ore, hiq 5 minuta nga ajo gjumi. Zgjoh më herët, sepse nuk do të shtoj jetën. Ajo çka ty do të shtoj cilësinë e jetës." Dhe jo kohën edhe, janë ushtrimet që ti do bësh në mëngjes. Pra, nga momenti që ti bën vetëm një nxemje të mirë trupit, sidomos të tërheqet në krevat, dy ushtrime që të ndryshojnë komplet energjinë tënde, por një njeri i shëndetshëm mund t'i bëjë, janë squatet, okay, në këtë lloj foje, por, domethënë, edhe te squatet janë të thjesht, i mendojnë disa, por janë ushtrimet ku pjesa më e madhe dëmtohen. Sepse shkojnë për shembull askush si korrigjon. Këmbët janë këtu, gjunjët bëjnë këtë. Dhe në një moment i dalin gjunjët jashtë përdorimit ose i kap me. Atëherë cili është pozicioni i duhur për një squat? Për një squat cilësor. Po themi, për cilë është këmbët në gjerësi të legenit, drejt sepse është bërë që gjuri të ndjeki ku është gishti i këmbës. Jo gishti i këmbës këtu, dhe gjuri të bëj këtë. Gishti i këmbës është këtu, gjuri duhet të shkojë këtu. E kuptova. Gishti i këmbës vjen brenda, gjuri shkon brenda. Pra, këmbët drejt, shpina jo e harkuar dhe një squat, pra, shpina të jetë sa më drejt, jo harkim qafës, merr frymë kur ulesh, nxjerr frymën kur ngrihesh. Është shumë e rëndësishme sinkronizimi i lëvizjes me frymarrjen. Pra, merr frymë, nxjerr. Fillon 10, 15, 20, bëj një përsëritje. Në përsëritjen e dytë, bëj pak më të shpejt, për shembull, dhe shikon që sepse këmbët, domethënë, vënë lëvizje gjithë trupin këtë ushtrim. Dhe nga këtë, një tjetër ushtrim mbas kësaj mund të bëhet kjo. Okej, okay, këtu. Kjo është një ushtrim fantastik edhe për shkarkim, edhe mobilizim, por edhe për rritje energjie. Edhe për zgjimin e gjitha organeve. Në këtë lloj forme. Pastaj këtu për shembull shkon bën rrotullimet. Në mëngjes, në shtëpi. Do të dëgjojmë kërcitet e trupit. Po, në shtëpi për shembull, je vetëm me të brendshmet dhe i bën një masazh të mirë të limfodrenimit, domethënë trupit. Këtë lloj forme. Okej, vitheve, barkut, kraharorit, gjëndrave mbiveshkore që stimulojnë adrenalinën. Okay? Pra, është një sojë pastaj pjesën e krave. Janë super ushtrime. Por duhet jesh gjë... Ska lidhje kjo. Edhe nuk do. Si në shtëpi jam këtu fare. Kudo, rëndësishme është që të zgjohet mirë trupi dhe organet të marrin energji. Mishin me mishin direkt, grasi me rrobat është tjetër. Okej? Tani, pra se mund të pyesja që pse pa rroba, pse me pa pijamë dhe me pijamë, por rëndësia është prekjes. Po. Provoje ku ke bluzën? Po. Dhe provoje. Nuk është ndjesia e njëjtë, është e qartë, po. Vetëm tingulli, thjesht tingullin që ti, domethënë, është komplet tjetër. E kuptova. Okej? Të kalojmë tani tek disa ushtrime të tjera, pasi kemi bërë këto të shtëpisë, të zgjimit, e rëndësishme është mos prekni telefonin sapo zgjoheni, në mënyrë që të lini kohë dhe organeve të zgjohen siç duhet. Po patjetër, domethënë ti lësh kohë që mendja të lidhet me trupin. Po. Ka njerëz që duan gjysore një orë për të sqjuar. Këto janë pashallarët. Mezi marrin veten, nëse diku janë gjysore. Duhet të fillojnë jogën që të marrin veten sa më shpejt.